Presidenti Meta zgjodhi t'i uroj besimtarët musliman për festën e Kurban Bajramin nga kryegjyshata botërore e bektashinve. I shoqëruar nga drejtuesit e komuniteteve të tjera fetare në vend, Meta vuri në dukje harmoninë fetare duke nënvizuar se ajo është një shembull që duhet ndjekur edhe nga klasa politike. Uroj që edhe politika të mësoj, të marrë këtë shembull të frymës së mirëkuptimit, të bashkëpunimit për interesat më të mëdha të qytetarëve, por në çdo rast jam i sigurt që populli do të udhëhiqet nga kjo harmoni që frymëzojnë këta udhëheqës të nderuar, të cilët bëjnë një punë të jashtëzakonshme për të edukuar qytetarët, për të edukuar fëmijët, për të edukuar të rinjtë me vlerat më të mira njerëzore, hyjnore, qytetare edhe adetare. Më herët, kryeministri Edi Rama përmes një postimi në rrjetet sociale ka uruar besimtarët për festën e Kurban Bajramit. Edhe lideri i opozitës Ulzim Basha në mesazhin e tij u shpreh se kjo fest është dita e përkujtimit të sakrificës dhe dashurisë ndaj Zotit.